E kuptojmë hallin e Partisë Demokratike dhe të kandidatit Halim Kosova në këtë fushat. As PD dhe as Halim Kosova nuk flasin dot për Tiranën, nuk premtojnë dot asgjë, pasi qytetarët çdo premtim të tyre e llogarisin si një dështim të lulzim bashës. Nuk flasin dot për rrugë me gropa, pasi në këtë derexhe i la luli. Nuk flasin dot për rrugët dhe rrugicat pa ndriçim, pasi sërish edhe kjo është punë lulit. Nuk flasin dot as për hapësirat e gjelbra, as për transportin publik, pasi sërish qytetarët automatikisht kujtojnë tramin e famshëm të lulit. Nuk flasin dot as për dështimin e Bashkisë Tiranë për trajtuar mendim ekonomik e familjet nevoj, apo për banesat sociale të cilat i gjetën gati dhe që ishin aq të paaftë sa nuk arritën të shpërndanin në 4 vjet. Prandaj, e vetmja zgjidhje që kanë është të shpifin për ditë për Erjon Veliajin, i cili ka bërë një punë të shkëlqyer në Ministrinë e Mirëqenies Sociale. Akuza e sotme është e turpshme. Qeveria e Sali Berishës, ku Alim Kosova ishte ministër, nuk ofronte ndihmë ekonomike, por qoka politike. Qoka për ata që votonin Lulin dhe Saliun, për kryetar PD-je me biznese e dyqane, por jo ndihmë për ata që ishin realisht në nevojë. Në më pak se 2 vjet, ministri Veliaj zhduku abuzimin me ndihmën ekonomike për militantët politik dhe shtoi paratë në mbështetjet e atyre që kishin realisht nevojë. Nga 3500 lekë që merrte mesatarisht një familje në nevojë, një familje me ndihmë ekonomike në Tiranë në kohën kur Alim Kosova ishte ministër i Sali Berishës, sot një familje në nevojë merr mesatarisht 5300 lekë në muaj. Thënë ndryshe, 51% më shumë. Kjo për faktin e thjeshtë se lista është pastruar nga militantët dhe abuzuesit që kishte vënë atje Partia Demokratike. Qytetarët e shohin dhe e prekin vetë ndryshimin që ka sjellë në këto 2 vjet Erjon Veliaj në kryet Ministrisë Mirëqenies Sociale. Pas 21 qershorit, edhe qytetarët e Bashkisë Tiranës do të kenë më në fund një kryetar bashkie që do të punojë për ta dhe për një krye qytet modern dhe europian.